Mengjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm, 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të hënda 8 janar për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9, cilat janë temat kryesore që ne do diskutojmë sot dhe të ftuarit me ne në studio mësojmë tani. Në emisionin 7:05 do të ndiqni. Opozita bëhet gati për protesta në Janar, por sa e dëmtojnë ato mundësin për të marrë një datë për cilin e negociatave në Pranverë, në studio me ish ministrin e jashtëm Tritan Shehu. Profesor Perlat Kapisyzi tregon për akreditimin e spitaleve, pse janë qytetarët ata që përfitojnë për i procesit dhe si u arrit që spitali Shefqet Ndroshi të jeti vetmi publik që arriti të akreditohet. Pas festave dhe argëtimit, por dhe pushimit i gjatë, ristarton puna me normalitet, por sa stresuese janë ditët e para sidomos për fëmijët që rinisin shkollën pas më shumë se 2 javë pushimesh. Në studio me psikologen Brunilda Laboviti. Vdiq mbreti, roft mbreti, në skenën e teatrit kombëtar që shfaqet e 2018 me një trup të spikatur aktorësh. Në studio me autorin Ferdinand Hysi dhe regjisoren Elma Doresi. Ja ku jemi rikthyer në studio, do të fillojmë me titull kryesor gazet pas këngës që ndoqim filthi quaj. Tashmë do të ndjekim ciklën dhe rikthehemi në studio me titujt kryesor të gazetave për këtë ditë të hënë. Dhe direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama, kompensimi, fatura 2.2 miliard euro, sa do të vlerësohen pronat. Zbardhet studimi, fatura e kompensimit financiar të pronave në Tiranë nga ATP, 10 fish më ullët se çmimet e tregut dhe vendimet e Strasburgut. Statuti i ri i PS-s, kryetari largohet kur partia humbet vendin e parë në zgjedhje. Basha kryemadhi takim për protestat përfundon analiza 2 skenaret për zgjedhjet e reja në PD. Arrestimi shpërndanin kokainë në Tiranë, 5 në pranga. Maskat i morën makinën, dyshohet për kurth nga dashura police. Nga helmimit e mungesa e autopsisë, dëshmia ish sekretarit personal Mehmet Shehu në Vranë. Teatri Kombëtar nis premierat me dramë shqiptare. 3 shtetet e një rezolut pa llogaritur bushati nga Gens Polo. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli Gjirokastër, pallati drejt shembjes. Alarmi, ndërtesa peskaçe çahet nga shkarja e tokës, banorët i çojnë letër kryeministrit. Shërbimi gjeologjik paralajmëron tragjedinë. 18 familjet në panik akuzojnë bashkinë. Shembja e pallatit në nëntor 2008 me 3 viktima. 15 familje pas 3 dhe akuzat për ish kreun e bashkisë. Policia, grabitja e makinës në Korçë, frikë se mjeti do të përdoret në ndonjë atentat. Dosja franceze për trafikun e femrave, hetime në pikat kufitare. Dëshmia e gjimnazistes dursake AK për grupin e trafikimit. Si kërcënoi edhe nga vllai i tutorit i cili ishte në burg. Dosjet, kreu i antimafias italiane e viziton Tiranën në muajin janar. Shkodër ndoron jetë pas 4 muajsh agoni, asnjë i arrestuar. Edmir Nilaj, djali 21 vjeç, që u ra më 3 shtator 2017 dhe më pas u qellua edhe me plumb në kokë, humb jetën në spitalin ushtarak. Resmi Yzeiraj investova 650.000 euro në sera, shteti nuk më ndihmon. Reportazhi The Times, si u kthye Shqipëria në një shtet kanabisi. Revista britanike analizon kanabizimin nga qeveria e Ramës, grupin e abileve, ish-ministrin Tahiri dhe rrezikun nga krimi shqiptar. Tenori Sajmir Pirgu, rrugtimi im në skenë që nisi 16 vite më parë, janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Dalemi tashmë te gazeta shqiptare, ushtarakët i ISSH skema për pension suplementar. Instituti i Sigurimeve Shoqërore formulare dokumentet që duhen paraqitur përfitojnë edhe familjet që kanë humbur të afërmit në detyrë. Trump i papërshtatshëm apo gjeni nga Julian Zyla. Vota për Maqedoninë në NATO të kushtozohet nga Shaban Murati. Detajet e takimit 90 minutësh të Bashës me kryemadhin pas 20 janarit në protesta. Kreu i Ulqini, Tirana Zyrtare dhe Prishtina se kanë ngritur kur zërin për të drejtat tona. Ylli merja, infeksioni bajameve, kurim me bim mjekësore. Agron Shehaj, krimi PD duhet të kërkoj hetimin e Ramës pse konfliktohet me Braçen. U qëllua me plumb në kokë nga ish komando, vdes pas 4 muajsh në spital 21 vjeçari. Shqipëria dhe Kosova humbi një mik të madh. Grabitja në Korçë, dalin detajet të reja, policia 2 milion lekë për ata që na informojnë. Të ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare dhe për sot. Shkojmë tek dita. A e çmon BE aspiratën bashkëshqiptare për të?
PD-ja e Tiranës dhe autobusi BE-s që nuk niset pa u kandisur Serbia të zbres nga autobusi rus. Nëse Serbia futet para nesh në BE, integrimi ynë bëhet misioni pamundur për shkak të vetos. Ndaj politika shqiptare nuk duhet i jap më sebeb BE-s për shtyrje negociatash këtë vit. E para, PD duhet të distancohet nga leadershipi që e do vendin jashtë BE-s. Nëse nuk ndodh, BE të mos kryqëzojë një shoqëri të tërë për politikanë që vetë BE-u ka kreu deri tani bishtin. Merobazet të fort përballë amerikanëve, të dhjerë përballë mulligjimve. Mojkom Zeqo, drejtori Agolli, George Trakli dhe të pathënat e përkthimit të fundit, Ilda Xhelili, ndërlikime që shkakton infektimi i nyjeve limfatike. Analiza, a do t'jetë ky viti ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj? Në brendësi pengesat që kanë produktet made in Albania në rajon. Hormova nga masakra në masakër, përsëri në këmbë enciklopedi. Janë këto titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme, 8 janar 2018. Ndalemi tashmë tek tema. Kryeministri premtoi se do ta çonte për skrap. Rama nuk e shkriu te psim bilanci munguar i 100 ditëve. Skandal, Lulzim Basha mashtron sy për sy demokratët e Devollit. Kunati, letër sqaruese demokratëve të Devollit. Idhujt e fes, idhujt e politikës dhe kulti i personalitetit komunist. Trima përballë amerikanëve, të dhjerë përballë mulligjimve nga Merobaz është ky editorial në faqen 8. Nga Gutenbergu tek Zuckerbergu, bota ndryshe Ramës dhe Bashës nga Lorenz Vangeli lexonin faqen 8 dhe 9. 100 ditët e Ramës dhe a e ka gënjëra i Bashën në 18 maj nga Shpëtim Nazarko. Meta flet për Ramën, Bashën, marrëdhëniet me fqinjet dhe janullatosin, politika të bashkëpunojnë në funksion të integrimit në Bashkimin Evropian. Majkos, në la biznesit të hapim kufirin me Kosovën, nuk po qeveris politika, regullin po e vendos biznesit që qëndron pas nesh. Gazetari Shkëlzen Berishës e akuzoi për vot prorruçi deputetja e PD-s, një grup njerëzish ka interesa, takohemi në gjyq. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tema. Me kë deputete më? Fatbardha Kadiu. Do të vjojmë me mapon. Prokurori antimafias në Tiranë, gomonja në Maltëzi zbulohet droga që do të ngarkohej në Karaburun. Pas finalizimit operacionit në Maltëzi, në Karaburun u zbulua droga që do të transportohej. Prokurori Federico Cafiero de Rajo pritet të vizitojë Shqipërinë brenda këtij muaji për kanabisin, krimin organizuar dhe asetet kriminale. Vitin e shkuar paraardhësi i tij Franco Roberti vizitoi Shqipërinë për trafikun e drogës, ndërsa pak muaj më pas u kap një prej organizatave më të rëndësishme kriminale e pagzuar me emrin Habila, ku përmendej dhe ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri. Analiza, Mustafa Nano, halli i madh në Prishtinë në Tiranë. Është e njëjta shfaqje në Prishtinë në Tiranë. Nga njëra anë po rritet roli të huajve në jetën publike e politike, sidomos në reformimin e sistemit të drejtësisë, që do të mund të çojë eventualisht në zhbërjen e klasave, për të cilat ka dakordsi e prova se janë të korruptuara. Nga ana tjetër po rrjedhoi po vjet re një rezistencë nga ana e këtyre të fundit me synimin për të mos lejuar ose për të sabotuar këtë ndërhyrje të huajve që në Prishtinë ka gjetur shprehje të gjykata speciale për krimet e supozuara të luftës e në Tiranë të ringritja nga e para e gjithë sistemit të drejtësisë. Mediat e reja në shërbim të shkencës, negociatat në PD, protesta në Janar, zbardhet plani i Bashës dhe Kryemadhit. Një opcion dhe më i mundshmi është që protesta të mbahet në 15 janar, kohë kur fillon dhe sesioni i ri parlamentar, ndërsa varianti tjetër përfshin një datë pas 20 janarit. Basha takon sot aleatët, po sot pritet një konferencë e përbashkët për shtyp Basha Kryemadhi për zyrtarizimin e datës. Përveç krye prokurorit, opozita ka të drejtë të protestojë për gjithçka. Bisturia që nevojitej në trupin e sëmurë të Akademisë së Shkencave. Europa ime, pak empati ju lutem. Forumi për mbrojtjen e trashëgimisë, denoncimi lista e monumenteve të shkatruara në 2017 ka dhe një ngërç nga Bujar Kapexhiu në cirkun opozitar, po luan me zjarrin, i thot Rama Bashës që luan me këto flakadanët dhe bën xhonglime. Ishin këto titujt kryesor të mapos. Ndalemi tashmë tek Telegrafi, ja se ndryshojnë kushtet për pension në 2018. Eksperti Fadil Kepi, ndryshimet e reja për dalje në pension të femrave dhe meshkujve, profesionet në shtet dhe privat, vitet e punës dhe mosha, pensioni social i pjesshëm, i posaçëm, invaliditeti, ushtarakët, minatorët, metalurgët dhe ish kooperativave, pagesat e papunësisë, asistenca dhe ligji për emigrantët. Ilir Meta, qeveria dhe opozitat ulen bashkë për çështje të mëdha, vlerësimet për janullatosin dhe fanolin, intervista e presidentit. Forumet për drejtësinë, juristët pa dakordsi politike nuk ka reformë efikase, flasin Sajmir Vishaj, Sokol Hasizaj dhe Jordan Daci.
Krerët e opozitës vendosin datën e protestës në 15 janar në sheshe deri në formimin e qeverisë teknike. Politika e ditës, ngjela ike Ramës dhe i bestuari SBA-s, trafiqet kreu i ri antimafjas vjen në Tiranë, fuga hajdutët e vegjël ëngjëj para zyrtarëve. Padi në gjykatat ndërkombëtare, kompania koncesionare gjermane kemi investuar 15 milion euro, por kreu i portit kërkon largimin dhe falimentimin duke favorizuar firmën e të afërve të tij. Pjesa në dogana nis testimi për kontrollet, 170 emrat e regjistruar për konkursin e sotëm dhe 168 kandidatët që do presin nesër në orën 12. Flet piktori dhe ushtaraku Robert Përmeti jap se Nexhmia Hoxha më ndaloi ta publikojë tablon Humnera dhe pse nuk i binda kërkesës së saj për të hequr nga piktura misionin anglez në këmbim të çmimit. Opinion dhe koment pa ndëshkueshmëria dhe korrupsioni që vazhdon nga Preç Zogaj, kryeqyteti pret vizitor nga Vlora, nga Luan Çipi, lexonin faqen 18 të ishin titujt kryesor edhe të Telegraf. Shkojmë tek e perditshme e pavarur 55. Rama e di se Europa nuk ja hap negociatat. Aksioni politik i Edi Ramës në 2018 nuk do të përqendrohet tek reformat që do të çeli negociatat e antarësimit në BE, por tek fajsimi i opozitës për dështimin që e pret. Rama e di se nuk do hape negociatat për shkak se agjencitë e specializuara e kanë certifikuar qeverinë e tij si të binjakzuar me krimin organizuar dhe shtetin shqiptar si një qendër operacionale të rrjeteve të kanabisit. Vlerësimi për negociatat është krye këput një vlerësim për reformat e qeverisë dhe moshapja e tyre është një notë negative për kryeministrin. Pas këtij vlerësimi u takon shqiptarëve ta ndryshojnë situatën duke larguar vatrën e infeksionit në kryeministri. Dita, opozita e bashkuar fton qytetarët në protesta masive për t'i dhënë fund qeverisjes me krimin. Pas 20 janarit do të mbahet protesta e parë antiqeveritare. Opozita e bashkuar. Është 15 janar tek njëra. E di më mirë 55 tani. Vjen keq. Kush është 15 janar? Gazeta që sapo lexova, Telegrafi. Telegrafi. Më 15 janar në sheshen në formimin e qeverisë teknike. Duhet ta di më mirë 55 se ka lidhje me të dy kampet. Opozita e bashkuar ka nisur me njërin e diun, po me tjetrin? Me lësejmë? Po pse urdhëro? Lemi tret presidenti Meta. Po mirë, me presidenti Meta është tjetër gjë. Thua ti. Opozita e bashkuar ka nisur përgatitjet për stinën e protestave të lajmëruara fund vitin e shkuar. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha po zhvillon një tur takimesh me struktura në rrethe, ku në qendër është diskutimi për aksionin, i cili pritet që përveç debateve dhe kundërshtive politike në seanca, do të jetë betejë në rrugë me protesta masive. Mbrëm në selinë e PD-s kanë qenë dhe kryetaria e LSI-s Kryemadhi dhe kreu i grupit parlamentar Vasili për një konsultim lidhur me përgatitjet për protestën e madhe antiqeveritare të 2018-s. Basha nga fieri PD gati të rikthejë shqiptarëve jo vetëm paratë e vjedhura nga klika kriminale, por dhe shpresën se e nesërmja do të jetë demokratike. Presidenti Meta bën përgjegjëse ekskluzivisht qeverinë për eurointegrimin. Fakti, prioriteti i kuçedrës kryeministër për 2018 ndërprerja e ujit në shkallë masive. Rama vendos shkrirjen e sektorit të dëmshpërblimit të përndjekurve politik. Monologu sharlatan dhe megalomania e Edvinit në Asamblenë e Rilindjes. Emrat me origjinë komuniste sot në Shqipëri. Cili shqiptar e kupton këtë gjuhë? Thirrjet e shqiptarëve që po shuhen. Irani sulmon protestuesit si vegle të perëndimit, por konflikti ende s'ka arritur pikën kritike. Thomas Jefferson, republikani radikal, arkitekti më i madh i Amerikës, janë këto titujt kryesor të 55-s për ditën e sotme e perditshme e pavarur. Dalimi tashmë tek integrimi. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s Vasili pa kontributin dhe votat e LSI-s nuk do të kishim reformë në drejtësi dhe vetting. Ai që e vdiq reformën në drejtësi është Edi Rama, vendi sot është pa qeverisje dhe pa vizion ekonomik. Fronti ynë do të jetë ndaj mashtrimit të keqes, krimit dhe kapjes së shtetit. Sekretari i përgjithshëm i LSI-s, Endrit Brajmllari, Rama është i vetmi përgjegjës për bllokimin e reformës në drejtësi. Ka frikë prej përfshirjes në trafikun e drogës. 2018, viti për të cilin bota duhet të ishte optimiste, është një koment marrë nga Financial Times. Prestigjozja britanike The Times si jasi gangsterët e kthyen Shqipërinë në shtet prodhues të kanabisit. Eksportet shqiptare FMN Shqipëria vendi më pak konkurrues në rajon shkak mungesa ligjit dhe keq qeverisja. Prodhuesit japin alarmin, hapja e tregjeve me rajonin na falimenton brenda 6 muajsh, kemi nevojë për mbrojtje. Ndërtime në kundërshtim me ligjin, Forumi për mbrojtjen e trashëgimisë, Ministria e Kulturës po shikon vetëm peshën e xhepit. Ilir Meta, hapja e negociatave me BE, ndikim në shpresë, inkurajimin e të rinjve dhe të intelektualëve. Presidenti i Republikës intervistë nga Korça.
Ky bujar Nishani sigur nuk merrte kaq shumë vëmendje te integrimi, ë? Kur të them unë... Apo më duket mua? Se çka një lidhje një gjë... Duhet të kenë një gjë besoj. Do të vijmë me Nacionalin, gazetë javore, letrare dhe kulturore e perditshme online. Në manastir, aty ku lindi alfabeti i Shqipes 110 vjet më parë, fjalët e panjohura të Gjergj Fishtës dhe Ndre Mjedës në Kongresin e Manastirit. Princ Leka i dytë dhe Elia Zaharia Zogu, rrëfimi i veçantë për fëmijërinë dhe festat. Editorial, viti 2018, sfidat e reja për shqiptarët në rajon, nga Muj Buçpapaj. Agim Vinca, poet dhe personalitet i letrave shqipe. Formula e artit të Milazim Krasniqit. Ditëlindja e Avni Mulës, si rrallë e shojmë këndoj dy vajzat dhe mbesa e vogël Nina. Vjolca Kuqi ju tregoj si e ktheva ditarin e luftës së fundit në Kosovë në roman. Halil Rama publikon librin publicistik në Panteonin e vlerave, vlerësime për librin e 12 të shkrimtarit dhe publicistit. E vërteta historike dhe ajo artistike në variantet e këngës së luftës së Kosovës të vitit 1389. Edhe një herë të kisha dashuruar. Surpriza, tregim nga Roland Gjoza, dikur dhe sot. Stevan Rajčević, Piro Loli, Silvana Berkli janë gjitha poezi, formula e artit Milazim Krasniqit, janë këto titujt kryesor të Nacionalit për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek Panorama Sport, tërmete Partizani jashtë 3 senator. Zgjedhjet në FSHF, Bujar Kasmi dhe Mexhet Haxhiu replika për rotacionin. Kuksi një mesfushor nga Gjeorgjia për Pakultin. Fejohet Auland Xhaka si mëzbuti Arpnora, mesfushori kombëtares. Skënderbeu i jep Hoxhajn për Alveshin. Tirana bind Kërçikun, gati rinovimi. Panucci do një talent shqiptar nga Maqedonia. Arsenali për turp eliminohet nga FA Cup. Barça pret me fitore Coutinjon, Reali në krizë. Milan Gattuso nuk toleroi të më mund as djali. Spalletti xixa në garazh me drejtuesit. Dybala 40 ditë jashtë sher pas Kaljarit. Të ishin titujt kryesor të Panorama Sport. Sport Express, katarsis të Partizani, Rama me dorë të hekurt, klubi lë jashtëliste Vilën, Krasniqin, Malokën, Adorianin dhe Gjigjiuan. Rrezikon edhe Starova. Vllaznia në sulm për të larguarit nga të kuqt. Flamurtari qeth grupin, Mersini dhe Neziraj jashtëliste. Emra pa fund, por Daja pret sulmuesin e Racës. Apeli, thirrja e Shaqirit. Shikoni në Maqedoni ka talente plot. Ish trajneri i Kuksit flet për garën në superiore dhe këshillon klubet të shikojnë matan kufirit për talente. Trajneri Magani zbulon, jap se nuk e zgjodha Kuksin. Luftëtari blindon krahun e majt me 2 brazilian. Kategoria e parë, Tirana gjen miqësore dhe pret afrime në Turqi. Angli, FA Cup, Arsenali zhgënjen, Tottenhami bën detyrën, Reali rrëzohet 16 kate, tani quheni Barça Liga. Vetëm pas pak do të kemi mundësi të ndjekim edhe golat e barazimit 2-2 të Realit Madridit mbrëm në Vigo kundër Celtës. Jo vetëm Barcelona në kupë, po edhe Reali në kampionat në Vigo nuk bëjnë do të asgjë, vetëm barazime. Megjithatë, ashtu siç e anoncuam pak më parë, ju njohim tani me momentet kulminante apo më saktë fituesit e çmimeve Golden Globe dje ose në të gdhirë ditës sotme në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do ta nisim me filmin më të mirë, është filmi më i mirë dramatik, pra fitues 3 Billboards Outside Ebbing në Missouri, është ky titulli i filmit më të mirë, ndërkohë që ne po ndjekim momente nga highlightset e kësaj mbrëmje, është Oprah Winfrey, ajo që i ka bërë të gjithë thuajse të qajnë, duke inkurajuar me fjalimin e saj, duke prekur pra edhe çështjen e ngacmimeve seksuale. Aktori më i mirë dramatik është Gary Oldman për Darkest Hour. Aktoria më e mirë dramatike Frances McDormand për 3 Billboards Outside Ebbing, Missouri. Aktori më i mirë për rol dytësor është Sam Rockwell për të njëjtin film, pra për filmin fitues që ka marrë disa çmime, ndërsa aktoria më e mirë për rolin dytësor është Allison Janney për I, Tonya. Në komedi, aktori më i mirë është
James Franco për The Disaster Artist, ndërsa aktoria më e mirë për komedi është Saoirse Ronan, Lady Bird. Komedia më e mirë musical është fituar nga Lady Bird, ndërkohë që regjia më e mirë, Guillermo del Toro, The Shape of Water. Skenari më i mirë, Martin McDonagh për 3 Billboards Outside Ebbing, Missouri. Drama më e mirë televizive është The Handmaid's Tale. Aktoria më e mirë për dramën televizive është Elizabeth Moss për të njëjtin film, pra aktori më i mirë për dramën më të mirë televizive është Sterling Brown, This Is Us. Komedia, seriali më i mirë pra i komedisë në televizion është The Marvelous Mr. Maisel. Aktoria më e mirë për miniserin në televizion është Nicole Kidman, Big Little Lies. Aktori më i mirë për miniserin është Ewan McGregor për Fargo. Aktori më i mirë për komedin televizive, Rachel Brosnahan, është aktoria më e mirë për komedin televizive, The Marvelous Mr. Maisel, dhe aktori më i mirë për komedin televizive, Aziz Ansari për Master of None. Miniseria më e mirë televizive, Big Little Lies, dhe muzika më e mirë e filmit është për Alexander Desplat, The Shape of Water. Pra, ka triumfuar filmi që sapo njoftuam 3 Billboards Outside Ebbing, Missouri, dhe aktori më i mirë dhe aktoria më e mirë. Ishte kjo ajo çfarë ka ndodhur mbrëm, ndërkohë që ne do të vijojmë me titujt kryesor të agjencive shqipfolse dhe atyre ndërkombëtare. Do të fillojmë menjëherë me koha.net, portalin e internet i kohës ditore. Ish-ministra Bajrami e quan të kundërligjshëm kontrollin e naftës nga operatorët privat. Parregullësitë shtyn tenderin për mirëmbajtjen e rrugëve. Studentët e FSHM-s japin ultimatum komunës për ndarjen e pronës. Parfumet luksoze Ilir dhe Shqipëria ime. Gazetari birrar i Graçanicës, Departamenti Amerikan i Shtetit s'është i gatshëm ta takojë Haradinaj në shtëpia shkolle e familjes Mustafa që është ndruar në shpresë për komunitetin RAE. Nagavt si mbështet Kurtin për kryetar të Dorëqërit thotë se letrat nuk i shkruajnë vet. Operacioni rrallë në Kosovë 20 vjeçarit hiqet plumbi pa i prerë kraharorin. Gjysh e nip kujtojnë masakrën e tmerrshme të Reçakut në prag të 19 vjetorit. Janë këto titujt kryesor të koha.net, portalin në internet i kohës ditore. Do të çojmë menjëherë radio-televizionin e Kosovës, rtklive.com. Videoanalistët thellimi i ndarjes në vetvendosje ka fragmentuar partinë. Azemi kërkon të respektohet vendimi për pagën minimale. Kulla e Jasharajve rrezikon të shembet, kërkojnë investime për zhvillimin e turizmit në Deçan. Vendoset pagesë për hyrje në qendrën e skimit në Brezovic. Reforma kundërshton uljen e bursës studentore, 2 gratë që ndryshuan historinë e Mitrovicës. Vazhdon debati për rritjen e pagës minimale. Janë këto disa nga titujt kryesor të radio-televizionit Kosovës. Do të kalojmë menjëherë tek zëri.info, portali në internet i gazetës Zëri. Harrohen temat e mëdha, është titulli kryesor. Visari Meri takohet me Qendron Kastratin, arrestohet ish-presidenti iranian Ahmadinejad. Vendoset çmimi për hyrje në Brezovic. Ja për çfarë po hetohet kryeshefi i Telekomit Kosovës Agron Mustafa, i akuzuari shtiu me gjaktocim drejtim të viktimave te parku i qytetit. Kulla e Jasharëve rrezikon të shembet. Shefi ushtrisë serbe Kfori na ka paralajmëruar për trazira në Kosovë. Vulin frika e krijimit gjykatës speciale faktor destabilizues për Kosovën. Serbi terrorizon një lagje në fushë Kosovë, shan dhe ofendon shqiptarët. Mitrovici vdekur i ftohet në gjykatë. Janë këto disa nga titujt kryesor të Zëri.info, portalin në internet i gazetës Zëri. Do të kalojmë menjëherë tek gazetaexpress.com. Vendoset çmim për hyrje në Brezovic, opozita shkon përballë kryeministrisë, zbulohen detajet e protestës së radhës. Jeta përtej urës, vdes në burgun e Dubravës 21 vjeçari që akuzohet për vrasje. Peticioni që ngjalli entuziazëm mbi 8.000 nënshkrime në vend të SBA-s, kryeministri Haradinaj në Rahovec, i akuzuar i shtiu me gjaktësi në drejtim të viktimave. Janë këto disa nga titujt kryesor të gazetës Express, ndërkohë që ne do të shkojmë menjëherë në Maqedoni tek Iliria News Agency, ina online. .net. Zjarr në stacionin policor të Kumanovës, dyshohet djegja e dokumentave të rëndësishme. Tragjedin në Itali, vdes i riu nga kamjani i Tetovës. Zhduket djali artistes nga Maqedonia, policia gjermane në kërkim. Ministria e Punëve të Brendshme në këmbë për ngjarjet
në Besa, Kasami në polici në Bitpazar, më penguan për të hyrë në seli. Ilir Meta ka një porosi për Zaevin. Dega e Kumanovës për shkarkimit të Bilal Kasamit. Asaf Ademi ka një mesazh të fortë. Lideri vëmëro DPMS ja çfarë për përçarjen në Vizion Besa. Përçarje të reja në BDI-n e Çajirit, por vjen reagimi i Express. Janë këto disa nga titujt kryesor të Iliria News Agency. Do të kalojmë menjëherë tek jurnal.mk. Mediat greke, Maqedonia e Re dhe mos ndryshimi i identitetit mundësi e zgjidhjes së problemit të emrit. Kryeministri Zaev e nevojshme zgjidhja e emrit deri nga mesi i vitit. Edhe sot Shkupi me ndotje alarmante të ajrit. Në 2 muajt e parë të vitit paralajmërohen mbi 30 seanca për lëndët e PSP-s. 11 vjeçari nga Zhelina operohet për herë të dytë në zemër, nevojiten 8.800 euro. Kodra e diellit vërshohet nga vizitorë të shumt. Janë këto disa nga titujt kryesor të jurnal.mk. Do të kalojmë menjëherë tek lempress.com. Zjarr në stacionin policor të Kumanovës, ja se çfarë po digjet. Dega e Kumanovës përkrah vendimin e Këshillit Qendror për shkarkimin e Bilal Kasamit. Ringjallen ballistët në Maqedoni, po formohet partia Balli Kombëtar. Përçarje të reja në BDI-n e Çajirit, shokëve të bujarit sërish u dërgojnë inspektorët. Janë këto disa nga titujt kryesor të lempress.com. Ne do të kalojmë menjëherë tek Iliria Press, është portali në internet i diasporës. Departamenti i Amerikanit të Shtetit s'është i gatshëm të takojë Ramush Haradinajn, është pikpyetja që ngre Iliria Press. Trump pasi ndihmë për Brexit nëse nuk e ftojnë në dasmën e Prince Harryt. Thaçi dhe Haradinaj u urojnë krishtlindjet besimtarëve ortodoks. Dikovic Kfori na ka informuar se në Kosovë mund të ketë trazira. Shumica e partive politike si kanë paguar borxhet. Amfiloje kam frikë se politika e Vučićit shpije drejt tradhtisë. Në Kosovë 350 pacient presin ndërhyrje kirurgjikale në zemër. Gjurić derisa të ketë krishtlindje do të ketë dhe Serbi në Kosovë. Janë këto titujt kryesor të iliriapress.com. Do të shohim edhe botasot.info. Merr karton të kuq nga Washingtoni, Haradinaj të jap dorëheqjen. Shuplaka e Amerikës për Haradinaj dhe gjendja e rëndë shpirtërore e Ramushit dhe Anitës. Berisha godet Haradinajn u mbet me mbrojt gruaja se s'ka shqiptar që ka qef syti me apa. Ashim Thaçi, Kadri Veseli dhe Ramush Haradinaj duhet që sot të japin dorëheqjen, nesër është vonë. Gjykata speciale çon në pushim kuvendin e Kosovës. Janë këto titujt kryesor të bota sot. Shpërthejmë Ilaim Zeka, tërheqja nga nisma për shfuqizimin e speciales, taktike Thaçit dhe Veselit. Janë këto disa nga titujt kryesor edhe të bota sot. Ishte kjo pasqyra e shtypit rajonal me titujt kryesor të portaleve në Kosovë, Maqedoni dhe diaspor. Do të ndalemi tashmë tek parashikimi i motit, cilat janë vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin në Shqipëri. Dhe do të kthehemi me të ftuarën e parë për ditën e sotme, do të flasim për vështirësinë e kthimit sot në punë, por edhe në shkollë, sepse sot nis shkolla vetëm pas pak. Keq me pushimin, keq kur kthehemi në normalitet.